së Ministrisë e Ekonomisë dhe një kosisht një prej qështjive me cilat shumë herët në mandat ka fillu të merët kjo qeveri Mosgabofsha. Në prill i keni shkarku shumicën e bordeve të ndërmarjeve publike edhe me sot ju nuk janë emru bordet e rregullt të akoma. Pse? Në fakt, nuk janë shkarkuar bordet me ardhjën e qeverisë tonë. Ne kemi gjetur ndërmarjet publike pa borde me afatet të skaduara të bordeve, prandaj kemi emruar borde të përkohshme, okay. Në mënyrë që të mos lëm një vakum institucional duke marrë parasysh rëndësinë e bordit për mbikëqyrjen e punës së menaxhmentit nëpër ndërmarje, nga ana jonë si qeveri, si aksionar i këtyre ndërmarjeve. Ndërkohë, në fakt është shkarkuar një bord para disa kohësh. Si do që tjetë, bordi hidrodrinit në Pej për shkak të rastit që ka ndodhur në Deçan. Nëse keni lënë bordet për prej prillit, tash jemi në nëntor, çka po ju nal me jemnu bordet e rregullta? Kur gjithë po në nal? është bordet, konkurset për borde, janë shpalur një nga një, nuk janë shpalur të gjitha me njëherë, sepse kërkon kohë, kërkon kapacitete njerëzore dhe ne kemi dashur të sigurohemi në integritetin dhe cilësinë e komisioneve rekomanduese. Është shumë vështirë të gjinden dhe të binden njerëzit e kualifikuar që të kalojnë ditë të tëra në, duke intervistuar kandidat, për se cilin konkurs aplikojnë me qindra kandidat, dhe për të pasur një shfrytëzim më të mirë të resurseve. Konkurset janë hapur një nga një, jo të gjitha së bashku, në mënyrë që të kemi kapacitetet që ta bëjmë vlerësimin në mënyrën e duhur. Apo i duket që ka qenë taktike mëshme që me emru bordet përkohshme të gjitha për një herë, e më pas bordet e rregullta me emru një nga një. Nuk janë emruar as bordet e përkohshme për një herë, dhe tentimi, synimi ynë është që konkurset e rregullta për bordet e rregullta janë hapur në atë formë që në mënyrë të menaxhojmë dhe të planifikojmë në mënyrë të tillë që në momentin që i skadon bordi të përkohshëm të emërohet bordi i ri në mënyrë që të mos mbetet vakumi institucional. As emrimi nuk është bërë më njëherë. Duhet shumë kohë dhe mund për të identifikuar, për të inkurajuar dhe për të vlerësuar pastaj ata kandidate, për të përzgjedhur kandidat për bordet të përkohshme, sepse nuk i kemi marrë njerëzit prej listave tona të kontakteve në telefon shoqërinë tonë, po kemi synuar të identifikojmë dhe kemi identifikuar njerëz të me përvojë, me shkollim të duhur, me integritet profesional, dhe edhe një gjë dua të them, 45% e të emruarve në bordet të përkohshme kanë qenë gra. Një standard i ri, gjithashtu kemi pasur edhe kandidat nga radhët e personave me aftësi të kufizuara dhe përfaqësues të minoriteteve dhe ky është një standard të cilin synojmë ta mbajmë edhe në bordet e rregullta aqë sa është e mundur. Një koleg që pak më mirë e përcjell ekonominë se sa unë po thotë që ka pas raste ku